Kapur në dikuj vojzën edhe vojzën dikush ma kapur të onën, s'ka nevoj me maltretu. Mi të leru ureja, s'ka nevoj mi bo mi mbyllë, se nuk jemi në kohën e kalu me komedi sovjet. Zdu me lanë me punu vetë shëreja e djali mësë me më punu. A mu dërgonë ku jetoni? Jetoj në Zvicër. Zvicër, që sa vitë? 30. 30 vitë, po. Me fëmi, me familje, krejt? Krejt. Sa fëmi e ki? Tre. Tre fëmi. Vajzë dhe djem? Ni vajzë dhe dy djem. Ni vajzë dhe dy djem. A i ki martu fëmin? Po, të martu. E bo dhe djerë? Po. A e bjarë e fështirë? Jo, mërë, s'ka shumë më bo e shtirë. Pse, s'ka shumë më bo me shtirë. S'ashtë regullë më bo e shtirë. Po qenë? Po ke bjarë? Që i apu në dikuj vajzën edhe vajzën dikush ma kapru të onën, s'ka nevoj me maltretu. Që ke prinusën? Po më përqenë, po ke bjarë? Se kom prit në shpe, kam banes dhe vetë dhe u kry, s'ka nevoj. Po pra, po ma mirë, s'kam nevoj me pas me ta problem. Qëka me ta për të vjera, që kanë problem, menuse? Menoj mi të leru ureja, s'ka nevoj mi bo mi mbyllë, se nuk jemi në kohën e kalu me komedi sovjet. Ta shdo të me pas pak liri të reja, që ka me pas? Kanë liri të reja të bolë? Kanë liri, po jam të keqë përdor pak liri jena. Qëka po keqë përdorin të pas të? Keqë përdorin. Përdorin se lypin shumë e një rogë të këtujnë, s'mun me jetu këta krejtë qështu. S'mun me jetu? S'mun me jetu qështu me qëtë par rogë është ka kanë. Ti a punën atje? Po. A i di morë bashkërë të ti? Ja. Unë kam rogën të, me kjoj ka rogën e vetë. A i pas këkullit atë dame, kështu. A më dëgjën, a i kusimtore? Po. Si zi? Po. A i bashkërë të nëjë me t'lip hua, pare? Ja, ja, i kim bashkë shtu përët, për kesh jam o kjoj i ka kësit. Për që hargjoni marë shumë? Hargjojmë, ku më ditë së sa, nuk hargjojmë. Hargjojmë se kjoj i bje me hangër për në për rrugë, se e ka qasë se i punën që do të me hangër në për restaurant, a unë e punën me një dhenë dhe drejkin e kam shpi me fmi. A di mund punë shpi të në e kështu? Ja. E ke halit po atë këmë duke? Jo, e ke halit në në vetë, së në zë këmë halit. Atë të rëmabit e ke halit. Pse e kam surë qështu? Më së është hasret? Jo, më së është hasret. Jo. Jo, hasret, jo. Jo, hasret. Ti pe mirë, dhe më tani, pe vaj ke gati, pe nej ke gati mirë? Nuk e di, e blërësën e jo në zishka. A më të gënë, sa e të blërën burit? Së po di se me thamë. Se që shmë të në këtës... Ka do të ta që ki hapë tazë. Po që aja di vlerën, a im respektoj, në respektoj, se tu? Ske... Që që mi thonë, marrë që... Mije. Mije. Do për gjënë që i pak e pas ke harru? Jo, më se kom harru që 30 vjetë, a më nashta do fjallë që ka i... Emocione, po që e pa, që ke emocione, po që ke emocione, pa. Se na, nësot në kamirë, në polim edhe... Yes. Nuk sëtë. Më donë shumë. Sa i donë? Normal e dusës kur s'kemi probleme, normal që i kësit. Do të me pas në mirë kuptim. Për sotit, sot të rejatës po kanë mirë kuptim e pëndodhin që të sanë. Së të rësanë zdi. A, me dhe që një ma shumë, i kini respektu bura se sa sot të rejatë që për respektu bura? A, po. Ja, kja është normal, a? Në ma shumë i kini me respektu, se këto të rejatë e dojnë punën përgjys, përgjys. Ma tje, ma tje, pedi përgjys, përgjys. A, nuk set, a ma do të mi mësu se dhe kur se pënën, gruja do të me punu dhe burri prap në shpe. Zdu me lanë me punu vetë shëreja e djali mësë me më punu. Po në qofë se djali e ka qëta, nusja do të me bë qëta, në kofë se nusja e ban qëta, djali jam ka me bë të jitërsan. Do të me bë punu në bashkë në shpe. Nuk jemi sklave veç me punu po më rana dhe jashtë. Se kur ti punesh 13 orë punë, pa tjetër do të me të një mua dhe burri. Po. Se janë shtira për ty? Se janë shtira kur t'i përnesh me vëndet. Se janë 5 orë për adite, 5 mas dite, 3 orë mbrom, ja do kri? Do kri. A me do që 3 atë shumë, po pritojnë e përnu? Tërmëtojnë, shumë, në përnu. Pritojnë është asë edhe pak në pytje, s'kanë vëndet. Se rogat shumë të këtu dopta, pas tërti janë nivel, jash zakon të ashtina në posë, s'mujta menajt, se një pas tërti, jashtë zakon shumë eret. Që shko me punuaj që aty, kur farë ere vjenë. Veç postën, kur s'ka një, shka kini një kryetara, që se regullën një post, legjës. Që e kështë e dalë të që se mbajnë postër? Shka e kështë e thona?
Me havia prorrogado, me posso passar mais um no ponto, não dar até a tua imposta, mas me muito menor de dólar e acho que tudo mais que vira se chum, chum e acho normal se para passar ti. Por cima está mais.